Avokatët do të vazhdojnë të kundërshtojnë shtimin e shumës së pagës për sigurimet shoqërore që është vendosur nga qeveria për profesionet e lira. Nga 7.000 lekë në muaj, me vendimin e ri duhet të paguajnë 19.000 lekë në muaj. Kryetari i dhomës së avokatëve Shkodër, Ilir Golemi, në emisionin e ftuar i ditës në TV1 Channel, tha se ky vendim rrezikon mbydhjen e shumë zyrave të avokatisë. Mesatarisht po llogaritem që numri i avokatëve në Republikën e Shqipërisë, cilët janë aktiv edhe kësaj pra që ushtrojnë profesionin, është diku rreth 2500. Por si rezultati i ndryshimeve të këtij ligji, rrezikohet që rreth 85% e këtyre të mos kenë mundësi për më tej të ushtrojnë aktivitetin e tyre. Gjatë emisionit ai foli edhe për problemet e tjera që kanë të bëjnë mes avokatëve dhe segmenteve të tjera të sistemit të drejtësisë, shqetësimit të prokurorëve dhe gjyqtarëve për shtyrjen e seancave gjyqësore, si shkak i mungesës së avokatëve i dha këtë përgjigje. Shtyrja e seancave gjyqësore për vendimin tim, domethënë është një diçka që ju ndodh në përgjithësi avokatëve, jo nga dëshira që mund të kenë ato për shtyrjen e seancave gjyqësore, por duke patur parasysh edhe faktin se shumë seanca gjyqësore mund të lehen në të njëjtin orar ose mund të kenë diferenca kohore me seancave gjyqësore, të cilat janë shumë të vogla, mund të jenë një çare kore, gjysore, moshta mund të jenë edhe një orë. Kryetari i dhomës së avokatëve Shkodër Ilir Golemi ka vlerësuar ndryshimet që janë bërë në dhomat e paraburgimit. Ai kujtoi se ka kohë që nuk janë konstatuar raste dhune nga policia ndaj të ndaluarve, gjë që sipas tij është një tregues pozitiv.